Një list plot me emra borxhesh. Blejnë ushqimet bazike për t'i paguar në një moment tjetër. Kjo ndodh në vitin 2024, në Durrës, qendrën e dytë më të rëndësishme ekonomike në vend pas Tiranës. Të tilla lista gjendet çdo dyqan lagjeje në qytet. Pronari tregon njërën prej tyre me kërkesën për uluse që të mos të identifikoj emrat. Pensionistë e familje me të ardhura minimale, në këto kohë krizash ekonomike e kanë të pamundur që të përballojnë blerjet më bazike. Në lagje me numër 18 të Durrësit, në zonën pas stadiumit Niko Dovana, në anë të rrugës shikon që shite rroba dhe pajisje të vjetra. Kjo panoram tregon se pensionistë dhe të papun mundohen të shesin diçka me synimin për të shtuar sa do pak të ardhurat e tyre. Blerës nuk duken dhe të gjithë janë të përfshirë në ritmin e tyre të jetës. Shitësit ngelen aty, në pritje për të shitur diçka, qoftë minimale, vetëm të mund të shtojnë disi të ardhurat e tyre, ky është realiteti.